Për më shumë se 2 vite Republika e Kosovës ka dështuar të sjellë njohje të re, e ky dështim sipas njohjeve të integrimeve europiane i faturohet Ministrisë së Punëve të Jashtme, e cila sipas tyre është marrë më shumë me shkarkimet të ambasadorëve. Krahas dështimit për njërin nga 5 vendet mosnjohëse, analistët thonë se pa përfundim të dialogut, Kosova s'mund të ketë avancim në proceset integruese. Njohësi i integrimeve europiane Agron Hoti thotë se vonesat e nënshkrimit të marrëveshjes së orit kanë plasaritur edhe raportet me SBA-n. Hoti ndërlidh këtë raporte edhe me njohjen e 5 vendeve mosnjohëse. Kosova është dakorduar për një marrëveshje me Serbinë Nohër, dhe kjo marrëveshje është obligative që të zbatohet nga Kosova dhe Serbia. Si rezultati vonesës së nënshkrimit të kasaj marrëveshje, raportet Kosovë-Serbi janë në pikën më të ulët, siç e konfirmon edhe raporti i ambasadorit të Kosovës në SBA, që i ka dërguar Ministrisë së Punëve të Jashtme. Po ai reklasuar Kosova raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nënkupton me zbatimin e marrëveshjes së orit në tërësi. Atëherë është e vështirë të lëvizet edhe nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, sepse BE-ja është produkti SBA-s, thot Hoti.